njeriu I cili bën padije, vepron padije, tek Allahu fillimisht është I pangarkuar me gjuna, mirë po a e prish adhurimin, ibadetin që është e bë apo nuk e prish, shumica dietarë thonë nuk e prish ibadetin, sikurse ka ndodhur raste disa raste në kohën e pejgamberit alayhi sallam. Shembulli I kësaj është dikush nuk e din që është agjëruar. Don harran. Në fakt harrej sa trajtohet vetëm mirë, po nuk e din dispozitën e shariatit. Mund të jetë fillestar në Islam, sapo ka hyrë në Islam, ka qenë në Ramazan, ose ka llogarit që diçka nuk e prish agjërimin. Për shembull, ato injeksionet që mirën vitamina, për shembull, nuk I din detajet e tyre, edhe ato llogarit që janë injeksione të rëndëmta. Nëse nuk e din dispozitën shariatike për çatë çështje që e prish agjërimin, shumica e dietarëve thonë se kë ai vazhdon agjërimin për arsye se Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. O Zot, mos na ngarko, mos na merr në llogari nëse gabojmë ose nëse harrojmë. Nëse gabojmë, domethënë pe mosdijes e bëjmë. Kjo është pjesa e parë që I referohet dijes, që duhet domethënë prishja e agjërimit me ndodh me dije. Domethënë ai I cili nuk ka dije për dispozitën shariatike nuk ngarkohet. Gjithashtu ai I cili nuk ka dije për gjendjen në të cilën është, edhe besoj që është trajtuar në për emisione të tjera, po si shembull për me qartësu më tepër, domthonë dikush llogarit se akoma është koha së fyrit, nuk ka dalë koha së fyrit, edhe vazhdon me hangër dhe pastaj kupton se ka hangër mos që ka dalë. Ose dikush para se me perëndu dielli, të llogarit se u kry. Domthonë ora gabim ose është në një vend ku nuk mundet më njoftu me kohën e iftarit sakt, edhe e prish para kohë. Në këtë rast konsiderohet që ka bërë padije.